Të turi I këti viti, sjellë sfida për disa shenjë të zodiakut të cilat preken nga energjitë kozmike dhe mund të përballen me vështirësi apo edhe ndarje. Demi Demi do të vjetë në provë në lidhjet e dashurisë gjatë tetorit. Urani, planeti I ndryshimeve të papritura së bashku me këndushtim mes Marsit dhe Venusit, sillen trazira në marrëdhëniet e tyre. Edhe pse Demi njihet për përkushtimin e tyre, tensioni dhe zhgënjimi mund të çojnë në ndarje. Kjo shkëputje do të jetë e nevojshme për shumë njerëz pasi ata I përkushtojnë mirëqenien së tyre emocionale. Edhe pse ndarja do të jetë e vështirë, do të hap rrugën për fillime më të mira. Luani Luani do të përballet me sfida serioze në dashuri. Sheshi midis diellit sëmundimtarit të Luanit dhe Saturnit sill kufizime dhe nxjerr në papa këndshmëri që grumbullohet në marrëdhënie. Ata do të ndjejnë nevojën për liri dhe shtrim nga marrëdhënia që nuk mbështesin me rritjen e tyre profesionale. Edhe pse ndarja do të jetë e dhimbshme, yje tregojnë se ky proces do të ndihmojë ata të zbulojnë pikat e reja të forta dhe të rishikojnë qëllimet e tyre të dashurisë. Akrepi Për akrepat, tetori do të sjellë sfida emocionale, pasi Plutoni, planeti I transformimit, u jep fund marrëdhënieve toksike dhe të tensionuara. Do të përballet me ndarje të vështira, plot ngarkesë emocionale. Këto ndarje, edhe pse të dhimbshme, do të ndihmojnë ata të lënë pas të kaluarën dhe të hapin rrugë për marrëdhënie më të shëndetshme në të ardhmen.